deri në skajet e dheut. Studime historike rreth hier apostullimit orthodox. Me autor Anastas Janulatos, kryepiskop i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kapodistria të Athinës, anëtar nderi i Akademisë së Athinës. Protogjeni u caktua të lëronte tokën në Karas, qytet ky i vendosur në një gadishull dhe i mbushur plot me gjëmbat e idhujtaris, ku ju desh që të vuante shumë. Edhe pse ato që Ava Amjani i thoshte eremitit e Efsev për të bindur që të merte përsipër drejtimin e manastirit të tij, nuk i referohen direkt ungjillizimit të gjithë tharve, na tregojnë në mënyrë tepër shprehse kuptimin e detyrimit që kemi për dobin e të afërmit, gjë që e kishin shumë urgj. Më thuaj pak, u drejtua atij, o i shkëlqyer në jetën sipas Perëndis. Çfarë mendon se është e pëlqyeshme në këtë jetë mundimshme dhe plot vuajtje? Së pari, është thënë se gjëja e logjikshme është që njeriu të jetë me Perëndin, duke mos u ndarë në asgjë prej mësuesit dhe ligjvënësit shpirtëror. Por me qënë se më pyete, i tha Amjani, po të tregoj edhe një mënyrë tjetër, si pas e cilës do të kesh më tepër dashuri për Perëndin, por edhe do të mund të dashurosh atë që do. Kushdo që merë përsi për një vepër të tillë, në radhë parë, duhet që të luftoj me zel që të mposht dashurinë së murë për veten e ti, sepse ligji hyjnor në këshilon që ta duam tjetrin si veten tonë, dhe që të shtojnë pjesëmarrësit në bashkësinë e kësaj pasurie shpirtërore, kjo është e veçanta e dashurisë. Edhe Pavli i shenjtë na e sugjeron këtë si plotësimin e ligjës dhe për më tepër na e përforcoi kur na tha: "Të ligji dhe profetët në këtë fjalë përmblidhen, pra të duash të afërmin si veten tënde." Dhe në Ungjillit e shenjtë, Zoti i kërkon Petros të pohoj se e do atë më shumë se të tjerët edhe më pas e porosit që të kulos delet e ti. Për ata që nuk e bëjnë mirë këtë punë, i qërton me anë të profetit. A mos vallë, barit kulosin veten e tyre? A nuk janë caktuar ata për të kulotur delet? Këtë detyrë i dha edhe Ilias madh që të shkonte të predikonte në mes të pabesve. Dhe Ilian e dytë, Jonin e madh, që jetonte në Shkretir, e çoi në brigjet e Jordanit dhe e urdhroi që të pagëzonte dhe të predikonte atje. E me që edhe ti e do Perëndin, që bën të mira dhe shpëton, ti dëshiron që edhe shumë të tjerë ta duan atë por si ti. Kjo është shumë e pëlqyer për Zotin e të gjithave. Për këtë arsye, porositi dhe Jezekielin që të shkoj tek mëkatarët për t'i qortuar dhe Joanin e detyroj që të shkonde në Ninevi, edhe pse nuk kishte dëshirë. Këto po t'i them përsëri ty, me qënë se të ka thirur Perëndia. Pra, shko, hap derën e burgut që e ke ndërtuar me dëshirën tënde dhe drejto të tjerët dhe nxënësit edukoj me zelë. Murgjit dhe hiera postullimi gjatë shekullit të 4. Dallimi midis asketizmit dhe hiera postullimit. Në bashkërëndimin e murgëris me aktivitetin apostolik, nuk ishin të gjithë eremitët në një mendje. Dhe do t'ishte gabim që nëse do të donim të korrigjonim një anëshmërinë e antitezës së plot që është mbështetur kohë pas kohë, të theksonim mbi gjithçka sintezën e të dy elementëve. Megjithatë, është interesante se edhe kur ekziston dallim kuptimesh, shfaqet bashkëpunimi i murgjve, që fjala e Zotit të përhapet dhe të lavdërohet. Karakteristik është rasti dy hieromonakëve, i Evlogjit rreth vitit 387 dhe Protogjenit rreth vitit 390 nga Edesa e Siris. Në kohën e perandorit Arian, Valentinianit,
u internuan në Egjipt dhe atje njohën grek, do me thënë i dhujtar të cilët banonin atë qytet. U hidhruan shumë dhe vajtuan për pabesin. Megjithatë, nuk mbetën në vajtimin patetik të gjendjes, por u përkujdesën për shërimin e tyre. Evlogji, duke qëndruar në shtëpinë e tij ditë e natë, luste me zell Perëndinë të gjithve. Kurse Protogeni themeloi një shkollë për të mësuar fëmijët e idhujtarve. Duke qenë i mësuar nga letrat pranë Evnomit dhe pasi ishte ushtruar në shkrimin e shpejt, gjeti një vend të përshtatshëm dhe e ktheu atë në vend shkollimi dhe edukimi. U bë mësues për fëmijët, duke i mësuar ata që të shkruanin shpejt dhe të njihnin fjalët e Perëndisë. Kur tërhiqte dikë në besimin e krishter, e çonte tek miku i tij për ta pagëzuar. Kur binte ndonjë prej tyre me anë të hirit ujnor, i çonte tek Evlogji dhe trokiste në derë, duke e lutur që t'ja hapte dhe të vinte mbi gjahun e tij vulën e Zotit. Ky i fundit mërzitej se i ndërpriste lutjen, por ai i përgjigjej se është më e nevojshme shpëtimi i të mashtruarve. Në lidhje me çështjen e dallimit midis qetësisë dhe misionit, nxënësi i Shën Andonit Amonai flet në mënyrë shprehse. Të dërguarit nga Perëndia, nga njëra anë, nuk duan të largohen prej hezikastis, duke parë se i përftuan fuqit hyjnore nëpërmjet saj. Por nga ana tjetër, duke mos dashur që të tregohen të pabindur ndaj krijuesit, dalin jashtë për mbrëmosjen e njerëzve. Duke komentuar paraprakisht misionin e profetit Ilia dhe veprën pararendse apostolike të Joan Pagzorit, thekson. Pasi u ushtruan më parë në hezikasti, fituan fuqin hyjnore që banonte ndër ta, dhe atëherë Perëndia i dërgoi ata në mes të njerëzve, duke pasur virtyte, të brumosin njerëzit dhe të shëronin sëmundjet e tyre. Për hir të kësaj detyre, ata shkëputeshin prej hezikastis dhe dërgoheshin ndër njerëz. Asketizmi, për kapërcimin e sëmundjes morale për t'u përsosur, përbën për shenjtorin një parakusht thelbësor për veprën profetike dhe apostolike. Sa vijnë pa patur këtë parapërgatitje, vijnë me vullnetin e tyre dhe jo me atë të Perëndisë. Perëndia, në lidhje me këta njerëz, thotë: "Nuk i kam dërguar unë këta. Këta nisen vetë, prandaj edhe nuk munden dot që të ruajnë as veten e tyre dhe as të ndërtojnë shpirtrat të tjerë." Kuptimi i thellë i përparësisë personalitetit moral në veprën kjer apostolike i jetës dhe jo i fjalës, përshkon ndërgjegjen murgërore. Jeta pa fjalë ndihmon më shumë se sa fjala pa jetë, thekson Shën Nili. Por është e qartë se ideali nuk ndodhet në gjykimin, në parapëlqimin midis të dyjave, por në kombinimin dhe në bashkërendimin e tyre. Dhe përfundon. Në rast se jeta dhe fjala ecin së bashku, ato përbëjnë staturën e tër filozofisë. Përfundim. Si që pam, vetëdia e detyrimit apostolik shfaqet mjaft e qartë tek murgjit e partë të kishës lindore. Shtysat që i quan murgjit në përzgjedhjen e asketizmit dhe të hezikastis, kthesa drejt përsosmëris, lufta kundër djallit, dëshira për ta pasuar Krishtin me çdo sakrificë, ishin pikrisht ato që në vazhdim i nxiten në përhapjen e besimit.
dëshira murgërore e liris nga bota, kryesisht përfshinte gatishmërinë, zelin për të bashkëpunuar për lirinë e të afërmit nga fuqia e mëkatit. Përvoja e madhe e fuqisë lutjes dhe e rëndësisë së saj për përfitimin e lirisë shpirtërore, të cilën shenjtorët e kishin përjetuar në mënyrë aq tronditëse dhe që në asnjë lloj mënyre nuk duhet ta nënvlerësojmë sipas kritereve tona të zbeta, i çoi murgjit ta konsiderojnë lutjen si armën më drastike për lirinë shpirtërore të botës. Me lutjet e tyre, murgjit i çliruan shpirtrat që tiranizoheshin nga demonët, shkruan Goiarti. Njëkohësisht, ata nuk tregoheshin indiferent ndaj predikimit, mësimdhënies dhe shembullit të dashurisë. Kur dikush studion jetën e murgjërve, konstaton larmin mahnitse të shprehjes hjer apostolike të dëshirës së tyre për ardhjën e mbretërisë së Perëndisë. Nga forma luftarake e aktivitetit të Aleksandrit, deri në qëndrueshmërinë dinamike të anakoretëve dhe të stilitëve, të cilët vetëm me praninë dhe me fjalën e tyre të zhytur në jetën e lutjes, arritën që të tërhiqnin shumë në besim. Sigurisht, vjen re dallime midis tyre në konceptimin e rrezatimit dhe të aktivitetit shpirtëror. Por mbetet i pakundërshtueshëm fakti se nga shekulli i 4-të, hiera apostujt më të vendosur kanë qenë murgjit, ata që jetonin ungjillin pa kompromise, me zemrën e tyre që entuziazmoi nga thirrja e zbulesës: Eja, o Zoti Krisht. Dëgjuat, dallimi midis asketizmit dhe hierapostullimit, pjesë e temës, murgjit dhe hierapostullimi gjatë shekullit të 4-të. Marë nga libri Deri në skajet e dheut, studime historike rreth hierapostullimit ortodoks. Me autor, Anastas Janulatos, kryepiskop i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus të Universitetit Kombëtar të Athinës, anëtar nderi i Akademisë së Athinës. Pjesa e 8.